Shoqata kundër epilepsis shpërndau broshura dhe bluza me rastin e ditës ndërkombëtare të epilepsis. Për mes këti aktiviteti synohet vetëdijësimi i qytetarve për trajtimin e kësaj sëmundjeje. Problemin kryesor me cilën hasim e për çdo ditë gjatë trajtimit tyre pacientëve, do të thotë na kemi problem se shumica e njerëzve nuk kanë mundësi edhe të sigurojnë barnat antiepileptik të duhur, të cilët kushtojnë mjaft shtrenjët edhe është e pamundur shumica e tyre edhe që të sigurojnë këto barna. Problemin kryesor tani edhe kove të fundit po e vrej edhe në aspektin psikopatologjik. Do të thonë edhe në këtë rrafsh po prekën mjaft pacientët. Për të shënuar këtë ditë u mbajt edhe një tryezë në cilën u diskutuan për vështirësitë që kanë pacientët gjatë trajtimit të kësaj sëmundjeje. U kërkuan mbështetje e Ministrisë së Shëndetësisë. Kërkoj mbështetje më të fuqishme të dhënë nga Ministria e Shëndetësisë në subvencionimin e ilaçeve të nisës për mbështetjen e këtyre të smurëve në trajtimin e tyre. Kërkoj bashkëpunim më intensiv nga sektorët tjerë diagnostik që e mbështesin gjithashtu më shumë dhe më sakt diagnostikimin dhe llojit të epilepsive, diferencimin e tyre, dhe së fundi trajtimin kirurgjikal. Ne kemi 14 neurokirurg, faktikisht nuk është asnjëri me neve këtu. Kjo të do të thonë që kemi ngjecje. Vetëm gjatë vitit 2015 në Kosovë janë trajtuar 730 persona që vuajnë nga epilepsia. Ndërka që si pas të dhënave në tërë botën, janë 50 milion njerëz të cilët përballen me këtë sëmundje.